Et on vous l'a dit à vous. Në mënyrë të veçantë, ju uroj mirëseardhje mysafirëve të ardhur nga të gjitha trevat shqiptarëse. Është vërtet një thënie ku shkruhet pikërisht kështu. Arma më e afërt për mbrojtjen e qytetit tënd është kultura e marrë prej tij. Ka vite që plejada, njerëzish intelektualish, e shtyjnë mëtej në hopet cilësore, kulturën e qytetit të lashtë, Shkodrës tonë të dashtë. Pa përmendur emrat e huaj, sonde e kam detyrim qytetarë që të ndalohen me këtë fjalë të shkurtër për një personazh shumë interesant. Një njeri që kohët e fundit është bërë i dashur shumë për ne e kolegët, për familjen e vet, për nipat, edhe për ju që i jepni çdo herë duratokitjet e merituara. Bëhet fjalë për aktorin, humorografin, njeriu i mirë, mikun tim, zotin Besnik Çinari. Pa dashur të marko nga qfaqja, ne kemi përgatitur në ndërtimin e drejtorit organizativ i sotit Angoni, kemi përgatitur një mini ceremoni. Sonda i ka 60 vjetorin i të. Do të dosha, mos t'ju ha fare ko, të ftoj aktorin e teatrit të stradës të qytetit tonë, Dana Gjaj! Mirëmbrëma të gjithëve, falënderit që jeni sonte me ne. Bruno, unë nuk jam vetëm, jam me disa nga kampion të qytetit tonë. Rafaeli, Ilsi, Lodjana, Antoni, Rinjersa, janë këto talente që na bënë të ndjehemi krenar në çdo aktivitet kombëtar. Ti përshëndesim me një duar trokitje. Thank you.
mandarti capisco, se mi lasci ti tradisco, sì. Ma se dormo sul tuo petto, di amarti io non smetto, no. Tu stupendo sei in amore, sensuale sul mio cuore, sì. Se puoi strappo un tuo lamento, è importante questo mio momento, perché io ti chiedo ancora. Thank you.
dell'onore della musica, si alza dal piano forte, ma quando vede le noci la nuvola, il segno lo c'è anche la morte. Guarda negli occhi la ragazza, quel che vedi come il mare, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare.
falenderojmë nga zemra këtë brez të talentuarish. Vërtet, Shkodra do të ketë gjithmonë guxim të mbështetet vetëm tek të talentuarit. Kam nderin të ftoj një kolegën tonë të mrekullueshme. Unë e thras ndryshe. E thras buzëqeshja e shpirtit. Është një aktore e madhe. E mrekullueshme. Të gjithë e doli. Të gjithë e na doli. Mjeshtreja e madhe e punës, Zyliani! Unë e thras, po kjo nuk më ka qefë kur e thras kështu. Dhe një emër tjetër. Mbretneshë humorit shqiptar. Me humorin, fillu, edhe s'do të marroj këtu. Të shtje ka rabën dramë. Ku mund të ketë? Ku mund të ketë fest? Apo jo zyri? Ku mund të ketë fest një të palbo? Pa qënë ajo që i dha emrin e merituar këtij teatri. Sigurisht, mes nesh. Mes nesh. Kam nderin e madh. Kam nderin absolutisht më të madhin. Edhe privilegjin tim që në emrin tuaj, sonde këtu, të thras atë që e themeloi këtë hudinë. Ajo që i mbajti shqiptarët përgjithsisht në emocione të pakrahasueshme, artistja popullit. Tinka Kurti! Sa bukur është kur përqafohen një mbretnesha. Faleminderit Bruno, po. Mbretnesha, po s'kena mbret të dy. Hajde. Maminga. Hajde, zili, ha, hajde. Margaret me po, bëj për të rritë tizë. Ja duhet se zbanë. Atëherë, vazhdi dy mbretneshët dëshirojnë mbret,
zonjë e zotri, mbretë vjen Besnik Qinari! Jo fangare gjithve për duart të rgjitet që kene van të rjetën dherë sonde në 6 vjetorin e lindjes. Mi jo fangë të rjetën të njofit gjithë fangare shokë që kanore nga Vlona, nga Tursi, nga Tirana, nga Gjakova, nga Ulqini, Tivari, edhe ju gjithve. Unë, kur nuk kam shqit nëm, jo se kam pas që më shqit nëm, po, nga këtërt edhe sheshën nga herë nëm. Pa kam frikë se qysh nesër, do të filloj me shqit nëm, sepse nuk kam eru ti nga kurti. Ti nga besoj se u shmallë me skenën, besoj se u shmallë, u shmallë. Të shi duhet me të nëzë prapë në nga këtë duhet. Shajnë, e të nështi. Tinga Kurti! Ju faleminderit, kjo është Shkodra. Shkodra, Shkodra jonë që kulturën e ka këtu në zemra tona të lidhur në vargoj. Ju faleminderit. Le të ndjekim gjithë së bashku për fare pak minuta videoklipet e interpretuzve të komedisë, të profesorit, mjeshtrit madh të pendës, të dramaturgjisë, gjithashtu dhe të komedisë, Profesor Fadil Krajës. Le t'i ndjekim bashkë. Qabat! A mi po dhe që mërë. Qabat. Besnik Qinari! Katerinte sotëm dhe qka në shkruar kështu me? Këllëmë, fëllëmë, të dëshë, ama në të bëfësha. Kur ishim ne të rinjë me besin, atë herë, a gjëbëhej, kur më theshte mua besin. Do të marë, nuse në Shkodër, po ma thoshte me kodëma, do putë po ma parë, në puse të. Raimonda Barku! Zëtërit e dëruar, obës 3.192, fërën mulani gurëzji. 3, 4.
mjeshtri i madh, Zeteda! Zyra, asum qa? Pa qërë do pritit telefax? Opa! Erë dhe telefoxi! Sevdaira Dugoshi, i ftuar special nga Kosova! Jëmë ka shkajmë me kërku një vajzë për gjimin. E, më duket më jabë në bëmë gjimin, në në se hëndër të nëna, së në me. Ets, ets, ush, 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 Ana, më thotë, nëna, më të e këtë pulë, po e shëmë gjendë me bëjtë pulën, po e për ty, ta po me zvedi. Anton Grosaj! Por në gjeli? Ala nuk umësove ti zhiri, me kjo të regjim, ne të dum vetëm live, zhiri A, minuti, mjeshtër e madhe! Po shofi her kush ma ka kërku si me than, miqësi. Ashtë të të. Le. Qa kamera në hall me i këtë? As jam aja që i tham pa, as aja që i tham i ja. Ma se pëtë ma, pak li kërë i her. Jam pipi. Po qa ku e emin me i pipi. Jam i rës. Rët në zëtë, mos ashtë i kri me isë më i këpë. Punojnë fabrikën e këpudzve të Paulin Radovani. Ja, hajma, rës janë keka për shkallë. Sektori i qepjes faqeve të këpudzve. Jam jeshte në tegel. Si i bio nuk i bjen kush të shkode. Pa qa kë që qërë mëj, pa sa vjeç do tjetë kë? Sa? 18 vjeç? Pa qa me i ba unë ti mëj? 50. Me bojt hu pa me i dhonë me pi. Ik më rakel se pa të putet penja gjo. Ma stani më kush. Ciao, Ana, buonasera, come va? Ana, Ana, lo giuro, questo momento io sto aspettando solo per te. Le donne, destro e sinistro, è finito, basta, lo giuro, solo Ana per me. Ciao, Ana, ci vediamo dopo la mezzanotte, ti aspettiamo, ciao, un bacione. Sì, sì, ci vediamo stunden. Ah, te l'amo. Po m'jame me këtë internet. Erdhe me bojë! Po m'jame me si t'ftof kafeja me t'shukë. Erdhe, erdhe shpirë. Bonsoir, monsieur, vandam. A nive momen. Më të shmenën e më shkojita me pleqët. Hojtë dhe thësë duftof kafja. Të morë shatë keqen tonë, mos më ike e se erdha. Sot ja bajtë qefin. A të hongë shamuz kujto zëtë. Godi harrova posten atë. Posuart, mis ma hola. Kërkoj? Të njifëm me një djallë. Jo ma shumë se t'lidhët e një dhe në t'lidhët e t'li vjeqë.
kërkesa tjetë i pashëm, gjenjet mirë, ekonomike, jetësore. Perspektiva, martes mo që ko me ken, pa bal mo, bal, dhanat e në lashit tesh, e bukra dhët. Miss Mahala, ekonomiste, racionere, logaritare. Ashtë dhe me isito dy vjeqar shkollët nëndë. Shë fotografinat edhe bani like se ja vlen. Mo vizitu të doktore. Ah, më e gjeru. Për në ashtë kanë dami kja vajtë më duke. Prap tjo, të njëti në vazë ke qdo ditë. Po pse o do në shkoj dëmë? Po qukën të re kemi, si pëllumbeshe kemi, si krajlice kemi. E me të mirë të mirë e kemi, pa si ka shku puna kësoj, kja pa me të pa burë më duket. Iqë nuk do të mbetet pa burë. Ja, futë një ergishtin këtu branda? A në të bëjta marë rritë, të është të bënja një modër. Po futë, po të themë, futë. Ata të madhin, të madhin. Po të... A zëtë si unë. Sa kërkesa që ka qupka jonë, aqë të mira të kemi. Ja, ja, njecke, dicke, trecke, kacke, vjecke. Që e vjecke, më kje bëhë vjetë kërët për shkarë. O, kanë thonë gjithmonë, gjenozja. Kusha? Gjenazeja. Edhe vojza nuk mohen gjatë shpi se qelben. Të mbyllëte, të mbyllëte. A zëtë ima. Iqë nuk të dëgjoj kur la fosës kështu dhe. A shma Facebook. E di ti kur më mbetet hatëri mua, të iki nga krevati edhe vje flekë tu në kanapetë. Po mërë. Qëfar the? Ske lujt besh me i thash. Kush me i pari e bani, mare t'ja në Facebookun. Kush me i pari e bani, mare t'ja në Facebookun. Pa i t'i shrojmë në fëmide, jena bose të hupon. Pa i t'i shrojmë në fëmide, jena bose të hupon. Po mja dhe mja se sështë për të kënduar. E diti me ke ishte qupka në interneto. Me ke maj? Ishte me atë italianin që i theshe ti mos të të gjoj më të lafosesh me të. Me Berlusconin? Berlusconin? Po, me atë. Nga bëllqiu hish një i Berlusconin. Qiu se i kena bas kabinat njit me te në shtaj Dulcinit që ishe njit. Atë kujdojt që i tha prenë së ti të zotin shpisë. A ti ishte jako. Tha, pëse së më ke fut, tha, enë guzhinet, se mu së mdel hesabi me hangër jashtë. E, më kujtohet. Tha, sa i qosjes që kisha e mdel e qosje me? Vukocicke. A, nga shto e kisha? A, se e kam pa i rëqit për shumë, pëm duke. Po, ashtu, më kjo. E, dere si thot dhe asaj, pëse pëm mërti për shtratin e vajzë, Barbaras, sa për Silvia. Ishte një trazovaç, ka jo Barbara. Nuk kam pa fmi ma të poshtu që kam pasën atë Barbara. He, zëti ma. U qëpate, o? Na mëtën më shkaja. Hajde, futëm i branda. Në dy vjetë ime në kena, në këto këfallë gjone, edhe këto të mjera, ti Facebook-e në e mone. Thank you.
Bonjour, papa. Eh? Je viens de mort, hein? Il faut Bob's bonjour, hein? Eh ben, il vient de... Je vais aller même dans le jour, le bonjour à mes ourdes. Un du si shpirtin, edhe ty edhe mamaken. E di, o shpirti mamas, o zemra mamas, o ili mamas, e di që na do. Po, po të na duash, ashtu si që thua ti, po martohesh me të bëftë mamaja. Dë që mamanë, se s'të thot mamaja që t'ka ikur koha, se ty të ka mamaja të re, të bukur, si ka talë të ka mamaja, po hajde dhe. Po gjej edhe ti një qiqë këburë në të bëfsha, po si shoqkat me aman. Pa aman, maj mama ka aman. Po e kam landur topit, maj mama ka. Topit? Bo mirë topit? Jo! Jo, mërë babush, po të laptopit, mërë babush. Po laptopi ko martu varza në Amerike, në Kanada, në Australie. Se pa shkën kesh lëk me të bas baba në Australie, në Amerike, në Kanada. Se pa shkën në kesh lëk me i bab, ti, ti pëtë topin. Ti zbën gjohë po pëtë topin. Ti ma fërë dënë topin se babin. I topi, a marë tonin. Tonin? Mas përbo, po sy të bollit edhe ti. Po tonin si marrët vesh fjolla. Aja ki po sy, qa për askreti ko i shto. Të manë s'me kenë spium. Po jo me i mirë, është i mirë dhe ti. E që pa ke pun me syt me bo, me ti. Me nuk jetën, edhe nuk i thëm me pushkatu më për tonin. Iku tonin. Iku. Të shka mi propozim tjetër. Pse nuk e mërë tonin? Ojde shpejte! Eda!
Këtë s'kanë thonë së obrikosin e metin. Paç rismën e të keqit. Keqen më laptop, tonë të ti e kam shpresen, e shpresa tojnë vdes e funit. Hajt e hir me gisht mori shala. Jam Fredi. Bukon. Jam Fredi ma Holanda. Jam 62 vjeq. Pa me nam, bukuri. Jam gjemjet mirë, shëndetësore edhe ekonomike. Shesër ofta tre kapopsh. Krytë të zotë edhe kazon e rakijet në Amsterdam. Krytë të zotë qaponi. Ty kam me të thirë bol kazonit. Ta manë bësa me mordë i rabërsi mu të njëtën. Kam kënë thot i martu në dy herë, pres po këthi mëra pa trejten e dëvërtejten. Unë i tako ka me kënë e trejta, si me thonë. Kurse këj për mua është i teti? E dëvërë që qërë, po këti duhet me i dhonë tri hendit hopa, që prejtë e zotë me i dhonë atë hopin tjetër, në desë në dëshek. I këm duket, duket si ftyre po me i kë. Pa ta shkrinjit, është pa ta baj like, Hi! Hi! Hi, Ana! Hello! Hello, I love you! I'm duket e ina po di ku bosh! Edhe mu më shkon me dhe se diku njimi parë bashk. Mos nështa në rinin e hershme, unë ti bashk kena kru. Pa kena kru plonca! Ja, ja, nështa në dy bashk kena kry. Qa kena kry, mërë? Ustrin! Ik var i gjëtë të manë, këtë pas të posha buje! Ta manë shumë e mëgur nga svinë seksual, kjo është shenjë dashurie, bravo Ana, bravo! E do të shikosh që ti do t'jesh dikushi, kurdi! E kushi dhe mek? Së shpeti do t'vija në nga Shqipëria! Shpeti? Ja! Ti hojde filmër? Nuk më shonë Anglia! E? Do të vijë dhe kam dy pozicione punët për të punu atje nga meritokracia që kemi arë tani në pushtet. Unë kam dy vete punët shumë të rëndësishme. A i ke fitu me konkursa? Qarë konkursit da, ko pysim për konkurs da? Ma së ta një kush? Cili është posti i parë, si me thonë? A te mos o bejma, Ana, do të lësë surprizë.
Po, në fakt, surprise, atë që meni dashuri, ne kuptoj. Edhe partin. Aze, aze. Goodbye, Ana. You are so beautiful, sexy. Goodbye. Kur gjo si ka morë vesht. A morë gjo vesht jua? Unë kur gjo, vesht se shqyqyr. Shpo risku të po, ta me te, eh? Shqyqyr që s'mora myrtën. Qa ma i kja? Prit të zot qfar bulicet! Qa dan mëjti me mu? Qa kujtëm të se jam unë? Ik put qafen! Uuu, kam hin faqet babës në duket! Uuu, qa më gjithi! Të lehet klikaj, se më ka dole dhe njëto. Konrad! So e me një bukën keka, Konrad. Jam Gjermano-Arab, me origjinë të hershme, arbresh i zarës Kroacis. Kam një prej ardhje të afërt, thot, nga nana, kuptohet me Shqiprin edhe me Gjakoven. Qanë këmaj, a di se pa ma kone i thije. Jo për tjetër për nga që keka me prej ardhje si arbresh, si me thonë, pa ta shkrinjit është o pa të flasë me te. Halo! Halo, Ana! Halo, Konradi! Halo! E, këtë është i vogële! Të kam pëlqyë, eh? E? Edhe ti më ke i pëlqyë mu! E zemër! Po? Nëse më ke Sipri! Qa the? Kushtë thamër? Po, se më konë kurë Sipri! Shikja! Po ti hojde më qysh sante? Us, kom rezervacion bre. S'ke rezervacion bre? Po pa ta presun mëj? Zemre, kom të prem. E ke të prem? Aha. Po, dhe më mirë, bro. Bile, e kom lënë të hapun. Të hapun? Aha. Pa njështu dhe më ardhë. Aha. Qa pa më gjeka mu? Ky keka single në duket. O, Konradi? Aha. Shikja. Unë prapo të presi qyqa veren një rinas. Ja, mas më dhe në rinas, me. Po ko? Se nuk vi tranzit. Vi direkt Sipri. Qa dhe me thonë këmë këtë fjallë, me? Sipri. Zemër! Sipri. Po kë ka pati fosat e komtarës ku që zivën që për tasin. Sipri, regull. Konradi? Ha? Qa po të thamë? Mas kena fjallë tjera, e? Mas më hajde i lodhon. Anin? Hajt është i anë, aksion, se pa të vjen u kuj Gjakovës. Wow, we're ready to gallery. Djani, djani, një minut. Petimur? Shoku ju shtris? I tonë punë, me këtë punë të rëzisht me mërë, që më kanë saktur, kanë fillu me konkurs, vinë me mikë. Mikë jam puna jote. Mikë jam shtë. Shë pa vëllime, në vëllime. A su më kejme mujtë me vëllë, në që gjë. Të më vëllë shprame që e një tërë mujtë, bëjtë. Në të i të poli, se i pota ka sa vetë. Lejë, në mëmërë. E një një punë shumë e rëzisht. A, të lukë shumë, Ana, Zorfi? Sabim zorfi! Jo. Si zesh me për t'i pare t'i more? Ja, pare, s'ka në rëzi! Rëzi, ko zorfi! Qa u mora? Ko shmeturina shtu, ha? Në nukonim, apësë një zorfë në dorë! Për zyren me kërëso ke zyren! Ke? Zyren që më të... E, ma lorë në zyren, pa! Po ku ke? E, nuk e mora. Se? Po si s'ma zjetë e kërë, në zjetë e shkollë, në kamë një po. Më ka dorë, interesant keke. Po ku hupe mërë, po ku shku në tonë një ta fjallë të bukre që mi dhe. A, ma jara, unë një se më arë të ti. E? Po është të kënë probleme se të lorë rrugës. Po? A, më doli një grupe përbara. Ja. Në e të kësonë, para musullë dhe u martu me mu. Qa është e grupe? Ja, grupe së të ashtë, pra me barë. Ana! You are beautiful, sexy! Papa! Jo, ashtu thujti. U, mesaj! Babushmër! Sa bomba, dhja më e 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 më e
pse më të vëmë? Pse, në shako shumë për i radi me sa? Sa, unë sot nuk ve, pa kam njësot valizje. E nga ti kuptojmë ne që janë ato? Po i kuptojmë, baj babaka, se i ko lidhë me fjomut kuqe. Edhe ti ko fëtë ka vudhe i lodhë. Kush pa apret, për mos të adnin, kush pa qëvarë. Në pa i ikim e... Mërbo, masinë në vlesoni valizjet, mërbo. Se aty mund tjetë edhe shenjë i jetë mërë. Shenjë i jetë? Po, po të kishë në nej bëqavdhekut për mu. Edhe për mu? Edhe bëndën e kina marë. Po. Ti bilë për valinqë. Dhe për e kina marë. Katër! Soj ku që ka bo qekinin se di. Au, këtë dispo. Kënilati! Kënilati që e me. Këtë ka mërlit për mësë të di. Pa ka zhënë që e që në Gjermani degon këtë sa parja duhe. Edhe shpresa fundit, a keni pasyur me? Po, mërë babushe, u që në gjithë, mërë babushe. Jo, mërë babushe. E? Kë ka mërë dhitë? Pa, pa. A, zëti malë. Si i bëhet? Unë përbozej, për këtë dashnjor të liris, një minut heshte i përjeqëm që vujdimi ti. Dhe një marsh punde për ju du të është. Tre, katër! Karash të ishmirët, se nuk jene blullet, ons? O jo, nuk jenë këto për anën. He? Këto jenë me shu në vorën e nons, nons dajës. Dje. Kisha pas të shirë, më përselë dhe ti. Pa, pa, kena bise... Dejtë e vorët e vjetra. E kena bise duke të punë. Pa ti shke thonë që punë vorët të bëjtë. Ushe! Po, a ti që me ku ka vorre? A ty ku thot kë? Ashtë ba stadiumi Loro Boric, po që? A ti ku? Bashkë të pika penaltis, a ti të sahati. Ja ty ka vorre? Ja ty ka! Shakulli e banjë atë më e... A ti, ku me qumej? Ku me qumej? E qeta! Pa qaj të trumët dukojve të reja. A, po po shumë? Edhe pin uj e puth trumën. A, shumë dhe. Shakrit vete. Me një këndit për qëjtë, qim në pjallën e burrave, që na mëndë dhe dhe dhe, nuk qëjtë.
Kam pak vështirë. Pa përpishë. Nga shkatërove, dhe ti. Nga pritë, në ratë, në vore të rejra. E belli. Ju shkoni në shpi, se për në dizjet gjero shafë. U nga shafë, ma. Shna bërë me qukë, shna bërë, po shna sole me këtë këtë. A majtë me mama, këso pare, ne kam hargju qyve dhe grejnë. Në jo, maj mabaka, nuk e kejnë di sa liku, ne kam hargju, shës ju kam thonë, për me hirë dhe në aeroporte në Rinas. Mamej, o zëti malë, që më kokën kushtrejta i dirigenti. Më tha kam sharavelica, duhet me i bëthë orkestracion të ri. Idioti që e dira dhe fmi, pa i valigjene, 400 milek edhe i hebuk që i adzoft frymen bëni. Edhe ku i abani këtë punë? Tërë kursimet i paske harquare. Ku i abani me 80 kile femen nëjun, me mru për nonin e nëndojes, mas pa përmend një bëhë. E ku është mu të përmend në ku është mu të përmend, po ti vetë me e kësë gjedhur. Ua kjo, martes me internet, martes me internet, po ti jesë murë me qupke, jesë murë nga laptopo mania. Ua, ku vajti kjo me? Di, pa qaj këmaj, u shfar bukurije të zëtë, shifnja sytë me bishtë maj, e qërpik me amat me plami, po s'ka ka që rëllion, ba. Di, shfar djallit, o ba posh, ojte shifi djallit poshëm. Shë e ba posh, e? Me t'puth një kë. Dorë shpija, duhet me bon zhjilboni dhe shafë. Ma shafë e herëse, mduke se diko shtetër i to. A ka kërku mitësin. Hële? Jam Gjini. Mos hezita, mos me në dy herë. Pranoje mitësin teme. Bo, kërmaj në regull këka kë. Ana, ana, më duke se të ardhi në faka në derë, ana. Qa kë do në zhuan, maj, shumë shpejtët, do të pranosh edhe dashurin, e akoma ma shpejt edhe fmin. Prit që zotë saj ngu të shem këka i këtë janë. Pa baj like, maj, tu pa flasë i herë me te. Hello, Jimmy! Hello, Anna! Hello, Jimmy! How are you, beautiful girl? I'm Chef Jimmy! Po, po, por afro ju pak. Eh, afro ju? Po? Po, ku mu afro me? Afro me? E tesh, a jam regull tesh? Anna, shumë mirë, Anna. Ashtu, eh? Po, po, mua më dëgjon? Po, po, unë të dëgjoj, po, po nuk të shof. O? A ty që më thasht ai Aldo Morning Show, maj? Anna! Eh? Anna, unë... Këta, im dënë fort. Anna, zemër! Darling, unë jam në një transmitim radiofonik live tani. Ashtu, e? Po. Unë quhem, Jimmy Petula. Jimmy Petula? Po. Okej, unë quhem Ana Lashi. Beautiful. Për nëryshe halvadziu. Wow. Tangësha Petulen. Ana, tangësha halvën, Ana. I'm sorry, Jimmy, I'm sorry, a shumë keq. What? Dekar për smari, Jimmy. Ana, darling, më kënë gjithë së te për mi, Ana. Ashtu, e? Po, unë jam disponibër t'i braktis United States of America, Ana. Ashtu, e? Edhe duat vitë hapi mjetën tonë atje. Lumja. Në qytetin tanë, në bachet qakajve. Oh, no, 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 Jimmy. Unë për...
për dashurin që po filloj të mi për ty, se më ke hinë zemër filgjimi. Really? Unë do të baj një sakrific shumë të madhe. Me shumë dhimje, do të lash Shqiprin, edhe do të thej qofen atje në Amerikë largët. Wow! Në United States of America. Great! Edhe në njëgjimi që po të thamë, letë pelsosin Toni nga Marozi. Toni? Who the fuck is Toni, Ana? Toni, thote, po në boshe një koj shinjë atë që pa pelset me morë për gru. Wow. Ko shpaus qaj kryt, pika i kafe edhe i herë me te po shvarë. Ashtu? Ana, po deri ku ke shku me te, Ana? Den Velipoj. Ah. Wow. Jimmy? Yes? A jetë? Po, këtu jam. A u bane gjeloza? Ja, Ana, ja. Ash. Se... Gjelozia është dashuri, Ana. Po, unë po të them edhe këtë tjetërën, Ana. Se dashuria është gjelozi. E drejt. Po, sigurisht edhe unë e kam në i shoqe. Shoqe, he? Yes. Po, e ju deri ku keni shku? Deri kur maroj filmi, Ana. Po, ti ndoshta nuk më ke marrë vesh. Ju. Po, unë jam Rambo në Hollywood. Rambo? Yes, baby. Por, unë jetoj në New York, darling. New York? Yes. So beautiful, darling. Stop spreading the news. Ana, beautiful. Un tani do të shkoj edhe do takoj prindët e mi. Edhe ti do të kesh një surprizë ke shtëpia jote, Ana. Ashtu? I love you, baby. Thank you very much. You are so beautiful. You are my sweetheart. Thank you very much. Round the heart. Kiss you, baby. Vaja como você. Eu conheço, né? Se não é, mas não posso me dizer. Si për jeni zëvej? O, mirë dita, për jeni mirë. Si, unë jam zëbaja për Gjakoves. A i mirë a që shia me shnet mashallah si topi, po këdë bulla su topi mashallah kretë, për të shala me qikë dhe ti mirë, ti me shnet mirë kretë e familjën e. Nuk i hikë zhuhën gujë e. Nuk me zëvej. Urma. Unë e erdha në shpitonë me të kazume, s'me ta marrë ftyrën ty, se o keshme një për e vlatë, ta shpa mirë bi unë të kazume me gojtenë. Erdha në shpitonë, ma bo alalë. E... Gjoni jam. Ka kliku me qiken tonë. Djali, jetë ka... Nuk kam vajzën që klikohet ka vajtë. I komë në kry vajza.
Si e kam në djali jetë? Shkodran. Si e kam me? Shkodran. Ua, kur se kisha të gjuar të emër? Shtë njësin me Kosovar. Ashtu. Njësin emë në ashtu. Ti imaginoje, vetëm Mitrovic, janë 96 bashkëmi me emrin Shkodran. E sa janë të në Kosovën? Emë Shkodër, se ke një Shkodran. Milja, Berat, Saranda, Vlora, kërve që abesi? Ua, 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 s'po më ardhit me, po tërë këto emra pe qyteteve e pe fshatrave me? Ja, vetë pan qyteteve e fshatrave e ba, që shkan e njesin. Ashtë. Ashtë mund e njesin, djarit pani hotit e me? Ashtë bëjsh, që mund e njesin kakavi, ashtë kapsnic. Që thudi, e një djarit barbogushra? Po, na kemi edhe emnat modeve, qëfa emnat mirë që janë në modë sot janë. Gamos, Korab, Shkelzen, Tomar. Po, na Shkodër Zhakov jemi një, na bollëdojmë Shkodrën. Kasha për hatë të tjus, ku tëve që bja gjesim djarit emnin Tarabosha? Shkall. Pra, tash mund e njësën të fëmijës mori kodaj, anë. Ashtë mori gjimpit. Mirë, mirë, po, emra, si emrat e urave, keni ju me? Si për shembul, ura e zerzevilit, keni? Iqë nuk keni, a? Po, më shpashim për mjurë kemi në ura, anë. Vjosa, Devol, Erzen. Erzen. Po, ma se i dalim të nejta shkodra. Edhe osëm keni. Edhe osëm? Edhe e thini, e thini osëm. Osëm? Te ka shkodra, Drini, Buna, Kiri, a dënë mo? A shënë e jërë, të shmëtë e njësin, vajsh e njën prone thakët. Ana, të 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 grua, me një grua, të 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 A me i ku përshkën në i vajqesh? Përshkën në i vajqesh? Përshkën në palestër i parës? Përshkën në Zoja prej Kosovet dhe ka ardhë a pas të fatë për një Shkodran. Shkodran nuk duba, po shtë kam thonë. Si ka janë? Shpirtë, mashallah i ko... Një metë ma thëmë, e lumja une, lumja une. Si ka janë? Gjalli jam? E ka e një Shkodran. Aha! Vërsa besi, po ta që me qikën to me me najtë vetëm për vetëm, që ka mundësi që mundësh me naliju mundësisht. Pa si me zoj për që s'mundësh me naliju për iku, për që se ti, dhe me naliju për të presë, për që se dhe me ik, për e rrasi gjumit tonë. Lirish, futja gjumë, edhe isha Allah se është dhe i nesë. S'kam pa gru, ma me edukate. Hajde. Hajde. Si e ti emrin të? Ne? Zyba. Zyba? Ekzash, Zyba. Keke gru e bukur, Zyba. Ku se m'kara dilin sëjt. Ku? Për mi vret dilin sëjt. A dalim qatje? Dalim, dalim. Edhe ma ta nha. Po, po, dalim. Hajde. Hajde. Se pak mushtë. E, Liana. Shka me bo. Kje që jam, një që kem, ej zët! Ej zët i madhi zët! Pa të bardhi djali jam, me kënë ka me që jetën, me kënë ka me flejt, e madhi, e bardhi, të... Nga mi përqafe një herë, përqafe një në të ullë që kem... Apa! Zyba,
sa e bukur do të kesh kanë me shiba. Do të kesh kanë e bukur ziba, eh? Qyshem sa katove me ita. Aj, kom të vërta. Aj, ke i bo me silikone? Jo, me shpirë. Që jo me ita? Që 14 vjetë më ka dik burri. Pashë zëtë. Më ka me trupi shkërë. Pashë zëtë. Do të kesh kanë e bukur a dhëtë, eh? Kërë jëmë kone, re. Jëmë kone ma. Se ti, e bukër, ka u anë sharrugës dhe bëgjako, këtë mashe, a une? Po ti më ndaj që a bashe ziva, a une më kone nështë. U, këtë, këtë të poshtë. Ashtu, e? E unë që a poshtë. Ja, ja duke që i ki ka në ndeshme, ziva, ja, ja. I përsy të valit që a pashëfën kukre, a kunë zëtë keshë. Apo që unë atë? Jo, po. E ma të e ziba? Ma shtej, jim ku një bukër. E bukër. E madhe. Vishë pëse më ganë ti bu. Këtër që mi vëllë. O, qytë që unë. O, shkej pak unë na? Jo, ku zë. E ziba? Kuku kolla, bra. Ashtu, e? O, më ka hypi zjam një. Së pa kej fajt? O, më ka hypi temperaturë. E ti shka? Opa. Më në pëdeshna. Dëshëllët? Jo, mëj më po që më ndarë pisu lakë të rritë, e? Ka kopt, kopt. Jo, antike, e për ziboja. E shë rrushin, rrushin e piqët. Pa, pa, jo, ashtu e ziboja. E më shë edhe ti mu të desh. Aha. Desh e shë edhe ti në ashtaj shola, mërzat. E, Ana. Qënë me këta? Po që akja me ziboja? Qyqja! Zybo, maj, pa dhe nga kina i sish pa nuk një okcejnë si qyqja! Ko një radi? Ko një radi? I për zërreni! Do t'i paguash? Mi pagu dritët, si pas mi pagu dritët? Ujin. Ujin? Uja jeta, më i kërë. Njaj, pa ma shkur të njetën që për uji. Pa, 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 pije kafe në tani. Ama, mama ka? O, shpirë. A fjetën mëra? Pa, pa, shumë mirë. Një copet. Ashtu, e? A dhe ti babusha? Dy copash. Për t'je dinë marë babë që ka të reshi, marë i copin e parë, e dhe shka ishi me thanë dhe ma mena filloj copin e dytë. Nuk kejnë e mojë, se t'kam një i kretë, babosh. Po dashë, marë. Ja, marë babosh, e pa t'u kollë, pa thanë t'kam një, se ja. Me dashë, bra. Po t'jo shpirt, e vjetur një copin. S'kam vjet heq. Jo, kam dasht me u qurë dhe ju për gjumit, e jo vetëm ju, pa tonë më halën, tonë farefisin, mama. Po pëse, o zërë? Mama, erdi vita shumë pritun, mama. Më ramë vendosa, babushë,
të martohem. Me si qeo, me si qeo. Wow, mek, u mek, pije një qitë qeo, pije një qitë qeo, pije. O qke, o qke. Shpa me në zhomë rëmbë. Po martohe, pra, si gri. A si fija. O besi, o besi. Ma në fundë e vendosi, o besi. Të keve si omës bëfë, si shë. Po e vendosi të martohet me toni, o besha. O shpi. Joni është me banjore, shme fija. Joni. Toni, e? Ashtë me banim për hershem në Amerikë. Ashtë Rambo! A di më si ku emnin? Jimmy Petula! Ama, familje Rodit Petula. Babush, sot dhe ta baj një surprizë shumë të madhe. Do të binë prind të këne me kërku dorën e vajzës tuaj. Do! Përshema i bërë e bërëni, mërë e dja në Facebook-un, një notë pres e një azin, një notë pres pasuk-un. Njëse në kam në kasemin, mëme i kam në gulienin. Ba, përshema dhe një asës është për të kënduar, përse në si kanë e ndurë, për qohë, dhe një qohë, për qohë, për qohë, për qohë, për qohë, për qohë, për qohë, Që me blemë, më shkaj e në të blemë. Në shpirë. Unë po shkaj me ba pedikyr, manikyr, flok në ndelacion. E, ma ma ka të të shpete, du që i gëti. A dhe unë po shkaj. A, ku do shkosh? Po shkaj me zjatu u fajtë. Shko, të blesh në një gjë, Danilo. Që me blemë, që me blemë? E, më punga. Do këm para, më blemë. O, pëse para? Pa të janë pesi i bete në liazit, arat në bujë. Ma ulasi, ma shurta, edhe ndo një pje freskuese. Fanta në dhe përma. E mirë, Fanta, edhe i lamë duartë. Edhe i lamë duartë. Unë shumë mirë më kujtove punin e të lamë e zdurve. A bon sa punin banjo, pa nga përshet për e durve. Të shi jo, i loj durët me të enë. Blije një sapun ka të herë. Sapun i ke më, sapun. E zëtë i më. A shkorqare, 50 vjetë mozë dhe dhe se konë ru dialektit. E që më dhimet nëna jeme që ka hek pëte. Se më mordesh një herë ka jetu nëna, 17 vjetë. E dhe u kam hekes, pa prepë si të me kënë. Në kena pas mundësi mu marë peshtu. Në pas të kushtë të tjera, në kje prezishma nëna, se nëna nuk ka kënë edhe shqiptare. Po djenë që me shqitë mëtë, për nëna ka kënë për greqane. Një ma zinjoni për kujdo e diska. Një ka këtë mujja një herë në fillim martes, furkunicën. Kja furkunicën, ke i kërkoj 3 herë furkunicën, nëna i qiti 2 herë sicën. Hajde! He! Ullo, e? Pol për sute. E s'ke e fajtë. Për më në fundë erme, arritme. Kushtë të mëre? Si kushtë të? Që për mëre nuk rënë, navigatori. Me se të shkonë në qine moqin. Pa i për zotin, për ulladin në qine moqin shkoj mëre. O, ma bash ditën e mirë atje në Amerikë. O, qimi nëjës. Kalla të sëmë se. Hajde, bro. Erdo, me të me shku të kërru shku. Hajde. Pa të kërë Zemra në shpirtin në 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 pashtrihet. I lutet, i lutet, më më ka që përkës rije dhe sivje. Rije dhe sivje. O jo më i boni, smutë të rriti përsa, dyze dhije. Oho! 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 E njehe, 14 vjetë që a vojshëm.
Po e zhjetë në orë dënutit e këtë. Si e? A jo vjen? A i brune? Ke. Dënut? Ke? Dënut, dënut. O sot di, unë jam që bësh për që jeti. Të rëshkët e shkova dhe me rëshkët. O sot di. Po që ke brune? Po ti unë jam me... Po që bësh për që jeti. Po t'i shtëve dhe pas mi lek dhe shpirë të mi. O së ti! A në s'ke fillu punë të te. Unë jam Kasemi, baba i Gjimit. I Gjim. Gjimit Amerik. Uuuu! Pa urë në zë? Ja, pra më bëndë halë. Që i pasuara dhe i gjilu i do. Femme, femme i zëvi. Qoftë mirë, qëtë. A je burë? A je mirë, di si je. Si po je? Nuk e ndërëj. Nuk e ndërëj ka të marrën e tambit, pas e do. Pa ti jo, për e të pru, ufu, shpijet! Që për me ufu e mu? Pa ti, mu ufer kua ka i herë, burë! Hajde i ditë tjetër se kam njësë, hajde i ditë tjetër. Pa hiti ka sëmi kua. Që të duke ka sëmi të ju? Pa ti unë jam Zoja Gjemile, nona Gjimit. Nona Gjimit? A zi marburi vot, godim hove dherë në shpijs mërën marburi. A tje se be zilin e dherë së dhe. Pa shka besën e zëtit, unë e pash po, thash ku shë di mos është nejloj fminsha, mos e keni vun këtë mutala, se për zëtën dora e me s'ka prej gjatë hujem dhe rinkac. Pa si ma loj fminsh, për që e mund qarë dhe këtua. Ka besi matska, besi matska, për e matska. Ona, e? Ja, kja nona. Moma, mëre, moma. Marianë, ka? Marianë, thi. Ka semi, baba i Gjimi. Gjemilia, nona Gjimi. Shpenzuar në zonjë? Pa jam, maj nuk jam shpenzuar me partë më remoter, pa ti një 19 kile gjysë qepë. E, parin në më kote, e, kutivar, o besi, kutivar. Pa, në rafteshëve me në rafteshëve. Veneve, jene kun të mësi, për... Edhe pak borë tajet, pas të prishen. A i kej përnu të mani kohë për zëtën, se kohë kohë që s'kam karavat. I hongë që me qënur, se i këto Shqipra. Hera e parte me s'nasove. S'nasove, pa herë dhe dytë. Pa mundësi me në pru, janë që. Rëshë e të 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 Në të kompjuterin të saj onë mollet. Barsha, latë kjoftë mërë, si honë 15 që. Gru mërë, paska majtë të u thyrë. A thua i djali unë, tonë kësaj femen për mundet me i dalë mënet mërë. Bo mërë, o përse më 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 djali?
Pa i pasha, zotën. A, djali jema. E i thaj për një shtrizi, djali. Honej. Kasemi, baba i Gjimit. Gjemilja, nona Gjimit. Për e mollë, fërë. Pa ti Gjimit në Amerikë, ma e o. Me dy kosh, me dy kom dhe shumë. E mos është që të sozonjë se kështu e ka besu, a që e shet a i që? Po më dhe pas e ka ka i lezet që më vërtë. E, rëjmë atmosferë. Zëtë një Elias. Kasemi. E? Kasemi. U, Elias i ka kënë mamë, pa. Zëtë një Kasemi. Porto. Me ju e kam. Po. Ashtë kësemi në bunë. E, buna. Jo, bërë, jo. Ka ko që kam dalë në kam. A dhe kom gjim ka dalë baja gje i nëllë, të në tira ati. Zote një kasu atate. Kasemi. Kasemi. Po. Iqë nuk të kuptoj dhe. E që është ky kam kjo? Po, jam ma i zoj lashja ti. Po, nuk ashtë kam ma i zoj pa. Kemp ma e kemp. Ma ashtë të toni. Në ndërojmë atmosferë. U ladit fënë qafën. Zëtë një i kasëm. Djali, Gjimi. Ka ka marrë shtu ma shumë? Jo, pasha, djali një ka marrë letrat me ko. A i gjithë mund hinë ka honi hotin. Po jo, me zonjë. Po jo, me zonjë, jo. Vesla po të theshte nga kanë gjasuar nga pamja, djallë ka ju e gjimë, e se njerit nga prindit do t'i gjoje. Ja, mërshë, më pranë, të tërë thonë, të efë si unë, është ja, e mirë kë si unë, rumbullaqë kë kështu si unë, e dhe si qka t'ja me vishti ka krejtë si unë. Tëna si kejko, kërgjën s'ka morë prej mirë. Si besua. Djallë ka ju e nja kanë gjasuar. E, djallë i jona. Pa i thojnë në fërtë mund në kove gjohë. Ua. Ua. Sa i gjatë që qenka. Po, edhe ne qukë në të gjatë kemi besi. E ti më shumët me i zhavuj se unë kam problem tjetër ma i do. E, qa problem? Zëtë një ka shenë. Me ju e kam. Po. Orde, po unë një zëtë një kasem që kjo pytje është për najon. Me flukë, po vëzë jo djali. Se djali, vene ka pejlen ti. Nuk e ka me tyje ka me kasemin. Prit të zofrëzikun, po ti ona e ka po mëne asgonin e non. Pa asgën e ka mëni. Për jini prind të asgonit ju? Jo, mare, pa Gjimit, mare, Gjimit nanis, mare. Ua ti, jo, ongër të nanë, jo, ongër të nanë, abit i Lushi, jo, ongër të nanë. Lushin? Po. Qo flonë kja punëtër? Babe? Orda, në nga ba. Ja, ja, shuti. Babe? Orda, he? Pritë të zëtë rëzikon, bërë e vojzën 500 vjeqe. Këtërë, këtërë. E vjene ti thotë, bërë ti për 5 minuta, e mërë të mu atë cilë. Po, lërë, o besi, lërë, se kështu është zakonde, babaj të burit, ti të rasësh babë. Apo jo, me babë. Bërë, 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 bërë. E sepi një kafe? Ja, ja, ja.
Ja, ja, a bini me faka me shumë për ta? Ja, ja. E, ja, ja. Ja, ja. Na, e, o shpirëti. Këtë të zëtë, nënë zëburit i thëllet gjithë mërë nënë. Si e bini kafe nënë? Ja, ja, se s'po dona me aprish buks. Ai, pa bini. Qarë? Gjena gjën shtimej. E? A morën mu? Jo, jo, shto, koko, koko, koko. E, zëdiga se, urdo. Më fajni që për ju shqetësoj nështë, mësë keni nej studim, mësë keni për master, as janë studim. A i hani vezët? Po. Se si gatun ke kja korqare? Pa. Në korqën shkodër, si bën vez e zime kja. Pas të i kushtimet, lëngë dë vetë, lëngë shterën. E kur i hedhë brënda një qishkë rigon, e kur ti hedhë pas taj një qishkë piper aty brënda, e kur i shtrydhe një qishkë limon aty, e di si bëhëna pa ja, të në pishë kishtë, të në pishë. Këtë shkanë thonë, që i dekun a i vëzime. A kena zonë tjetë në shtime? Po, po, kemi, kemi. O, ju pas keni lehë me këmishë. Pse more? Po, s'kena kastravec shmi. Po, jo, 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 kastravec, po të mbështjelë. U, salam, salam. E, jo, jo, nuk e ho salamin. E, zoj, atë salamin ma banë mu se e ho vetë. Bile po hove tina. Mi e banja këti zëtis, bro. E kjo ure hatua kjo. Be pesi pikë, për ti pishti pikë, për me popër e pe. Të të bëjë kërnacka? Be, qka janë kërnackat, mëne? Nuk e din që janë kërnackat? Ja. Nuk e din që janë kërnackat? Po t'i jo, marabush. Po t'i jo, se t'janë, a që më kuve. Jo, nuk e ho. Se gores, nuk e gores. Ti për i pregatisim një pasta shuti. E qka pasta shuti, marabur? E? Qka është? A ke ujtë vlumë? Po. Rasi pako makarore atë. Pa jaj pako, mare, pa dy. Dy, mare. Pa ti tërën me nga pëshu shpitën, sa me vunë në makarore. Dy pako makarona, sa ka vjevlaj me gru... E me 5.000! E me 5.000 mrapa! Tu? Po! Po që me në të zanë? Po që zanë me ty e? Pa s'kishtë atë në makinë me orë në ne, a ka vje mrapa me fugën? Me fugën? Po! 8.000! Po! Më shtë mësynë shpite me 8.000! A ke numrin e vajtë telefonit? Po, mëre. E? Po. Ja di numrin e vajtë? Po. Bravo, bravo. Që shë ka numrin e vajtë? Pa, pa. Musë bënën pini, mëre. A va di pini në temë? Pa, që ka pini, mëre? Pini u që? Që pini? Që pini, mëre? O, besi, pa pini në temë vëtë punë e dyre. Në në shë ka mënë pini. E di, oha. Zero, Romovak. Romovak, s'ka vëvën të Romovak. Jo, mre, jo, na, na, na. E zero. Gjosh nun. Gjosh nun. Ko nun. Ko nun. Ko nun, mre, ko nun. Ko nun, mre, ko nun. Ko nun, mre, keni nun e zonë. Ni non! Ni non! Non, non, non! Non, non, non! Oh, cucu, non! E vetri ne andat në fond! E rrët? Orç! E? Orç! Pa di shes e s'ko bërë? Pa di shpil? Bejos mara kam shpil? Shkon kiras, kiras! A të pëtë njëve pëtë përbunu me rrugën e livadeve. Ha,
Këtë një dilë shmiteve. Hajt, mirë, pa vjenë. Pa vjenë. E sa, mirë, mërë, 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 shumë, se ndërk nuk ho fatëronë, se nuk u bërë gjumë i tonë notën, e si do mësë ku ndrojven. O, pse, këtu do gjumoni jo? Këtu do një me pjetë, motin. E, më nikja, pash sytë e bovit, mësë në uveni ka qëpërt, se ma shumë se jovë gjallë, ja, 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 O qke, o qke, o qke, o qke? Erti të mu mohër. Pse? Se mërë? Për të ndesër jena, jena ndorësë më e? O, besi, po kush martohet, a? Për jesha të hëmë. O, sa shpet harrën e italianke? Jam ta kushërin të ta. Po mirë më në burri dhe, për me shku në dosën, për një ota dosë më. I në, nuk është një dosë. Përso? Êshtë dy. E pëse më në dy? I në dhe kërsh këna. Hej, po vime dhe në dosën me ju. O, është në më vimesh. Kemi qitë për shëtë milek. Plumë të dherit? Po, mërë. Një shimë. Kus i shimë, mërë? Pa shatë jo një kumë të shimë. Jo, mërë. Ata ta kemë për nërë, mërë, se kush pa ishtë në dosër. Po. Zekë, mërë. Zekë. Kus e në shakë, mërë? Po, pa shkuri, mërë. He, me mërë kush kemë burë. Ti të shemi i kretë, mërë, në në burë. Jo, mërë, po, po, po. Ti zekë mu jemë, mërë, po, pa të mërë, Po t'i falë marë t'u. Po t'i falë marë t'u. Po shkoni marë ndosëm, për nëjna në shpirë tonë marë këdo. Po bojmë me hongër vete, po flejmë vete, po sërojmë vete, tëna. O, besi, të rinë, o të rinë. Po shi të rinë. E që po në bërë? Po shi të rinë, mo. Shi të rinë. Po mi për ndosëmët, a shofim gazetë. Një këtë e ke dekën lujti, këtë e ke në vashë dekën du vërku, se kishtë e shepë vërkimin kja. Pa në mesin barën, ma i këtë. Ti jo, pasha zote, nuk se kam frikë, hishë po rëndin. Se ke frikë, ja? Po ke frikë një pasë të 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 Ka të rrë dhe të moshen, edhe i gjysë dore të i kam doan. O, gjëmë në këtë. O, gjëmë në këtë. Dobro došli. Kako je, brate? A shte të dvoji slovesht? Jo. E? Jo. Po hi plomordjem, brate. He? Mësh! Mësh! Qa është mërë? Kof koqë në gazit. Qa është mërë? Ovo kam vesh në i zëk furve të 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 Sultan ka po për rajqës! A ku një dhe Sultan ka po për rajqës! Pa Suleimoni, marë si a Suleimoni! Si a Suleimoni ma vërishën? Si a ku njëti, marë si... Pa ku ku ku, ky ka me të kocë! Ky ka me të kocë! He? Fjallë a fëllë! O, fjallë, ku njëti! Pa se ma dhuj fjallën e fëllën! Ma fa! Ma fa! He? Horni, thotë. Eh? Horni. Se në bëvim kur tërna. Eshte i kërë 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 kërë. Si sdo të vesla, të ndërojmë një qiqka atmosferën. Dojmë që rasme një kërë me kitarë.
Besi, do ma vendosur ca kitarën, no? Pa, A dënë kitarën elektrike, apo? E, akustiken. Ti me zonje, dhe ti vjesh kitarës ti me? Jo, unë kitarës nuk di me i ra, vetë se fyllit ma bukër të unë, si vjen të të E, fyllit i vjen të tërë, po puna është ti vjesh kitarës këtë më. Si vjen kitarës, Marian Fej, nuk i vjen kush? Gjithë morgu nga pëtej në darsma, nga vjen zarfi qift. Edhe atër kuapa, gjithë morgu nga kujtojnë. Kujtës, më se merë një kitarën me vedi. E, këtë këngën e kanë kompozuar për mua. Për herë të parë, ma kanë kënduar kur isha në gjimnas. Atëhere, u njojta me besin e u dashuruam. E, sa shpesh ma këndon të këngën. Ka kohët e fundit e ka haruar fare. S'kam zon. Marja me kevot s'kem me ti me je. Si që ke të vaj qeni me ti me ke. Kure me shoko. Djega Bazhuri. E këto? E këtë shëtë grunë, omë e në dhe dy shekën. Për të mirë është roshë, bro. Për të mirë, bro. Zotë ju lorë të bereqet. Në të dhe mirë, bro. Në të dhe mirë. Në të dhe mirë. Në të dhe mirë. Ka pashku një në nëjë. Pa ti me fjetë, bro. A të një me fjetë parkinga? Se më rëmë? Se më në papakingo, këtu. Në gja, ku është kja Papa Fingja? Papa Fingja shqip në në shtatë, të di Papa Fingja. Ka të re cikër, o të amonit, në të amonit. O besi, o besi, kiqë nuk i pritëm këtate. Po me pritëm, për natë në sto, për natë, në shmanë i Facebooku. Gja e duhur di, që si kam betë. Nuk ishte tritel, mëre. U të shfarë, mëre? Plasi dy shekë.
Ku ishte kjo vajzë? Se se njojta? Ja. Po çupka e vogël e kicit, a? Vajza kicit? Me gru dyt? Pa. A kopi? Edhe pak. Do të bëj ca gura vije për ty, në që të pëlqejnë atje te i revija. Sa vështirë. Sa vështirë sen ka me vonë vajzë. Erdi edhe u bo me nerva. Filej me nga pas e rëndë dhe lej. Wow, shlafo, së vëtë. Si da mos ty. Po pse? I vite i nëtë që je martu me me mu. Ora 12 për ty në. E thuaj, lumë madhit qim. I ka rënë sopata në mjalë ti ka rënë. A, rëziku, qim. A, qulli qim. Pse? Qulli qim. Simë. Nuk e ka po në ode si unë. Rrudhat në bodh me vuk ka përtori në biciklet. Man, ku të vete, ajo mëndje, qukën e kemi si henë, mure. E pas taj mbi të gjitha, është e pjekur. Ja, vajza është e pjekur, me thonë dretën. është e pjekur, ja e pjekur, pa, pu të salet s'kere. Edhe vajza me thonë dretën, aje si s'kam ka sa vetë ma heqë. Vajzë është me eksperiencë. Një ka kalu disa eksperiencë, me thonë të rëdhenë. Është e qërë thuj ti, që nuk mori një këtë fundit, mërëtën. Po mërëtëva ishte i para fundit, o? A pse, e njëzë i fundit, e? A zëtë kur më shkot e mendja të ftesët, me preka ditë ftesët. La i mërojmë martesën e vajzë tonë ona me zëtë një mërëtën. Furtarësh. A ku të vetë ajo mëndje, e thuaj, në Amerikë qupka do të nënderojë. Aja nënderojnë me një këndit, i sholo si delviza mërtës. Se e boni pacariske. Të na e këthej në qupkën, pas taj nga Amerika. Ku shë e këthejnë vajzën të nga mëj? Në vajzën e kam deportation. Vajza... Nuk këthehet se ka shku bileta shtaret, si do mos me një drejtim. Haji Besi, po vin krushit! Bravo! Bravo! Se se në kanë merueja, kanë marë dhe akrobat. Po pëse, se nuk janë ebdurën onës. Edhe këtë në pare.
Që? Unë jam lomri! Hej! Le mare, bab! Punë e mave farë se ka mu penume!